Qofë se zemra bashkunim me menet merët me punët e tjerëve, aje gjithmonë rritur rrah shpesh tu e konsumur rrahin e saj, sepse o jednohet ose do në të shofi mirë ose ka halë kura është mirë. Ska smunje më otranë për zemën se sa aty të kesh shmirë, mos a dush mirë në tjetër. O shkrimi moj masë për njerëzit që e kanë zemën e tyne të pak knaqun kura i tjetëri din, është i mirë, është i pasur, ka djeni, pozitë, tjela tjela me rap. Zemra pra duhet pastrohet nga smirë lëku. Dhe ajo zemrë duhet truin inade, huje, hakmarje, nuk kërkohet. Se kështu një është dretu i madhi Zotë në Kuranin dhe ti të nalë, pegamberi të ojë zemë. Hudhin afve dhe mërë bil ëzë dhe arit anil gjahilin. O Muhammed, fali njëzë, ke zemër butësi, ke shim shirëshim, ke shim dhimshim, ke shim dashtëm, mos e lunë zemër si kur t'i gjejnë ditën të hakmerën, por t'i t'jesh falët, se Zotë i donë ato që falin, sepse a i post të kishë, mos kishë të falin, ne s'do të egzistoshim këtë botë për krimi që këni bona ndaj Zotit dhe ndaj njëzimit. Por ajo është mbëllu si fajeve tona, o është mshiru si madhë, dhe kështu kërkon për gjithë besimtarëve që të kenë zemër të falur. Stensa e padyshimit e Allahut e krijuesit gjithësisë që e ka rrit në fole të mshehtë në zemrat e njerëzimit dashurinë dhe respektin ndaj vetes dhe ndaj gjithë librave të shenjta, dhe s'ka forcë në botë që atë e dhunon. Por kjo tregon se krimi më i madh është ai tek ai person i cili merr guximin për me nërprej njërzis komunikimin me dashurin e kryusit vetë të Allahut, kryusit gjësisë.